Romëve në qytetin e Gostivarit do të përmjërsojt standardi ekologjiki e tesës. Do të vendosën gypa për ujrat e zezat të cilat deri më tani janë derdur bisi përfaqe e tokës dhe do të mbjellën drujnë e do të qëtojnë apsira gjelëbëruese në disa nga langjet ku jeton populata rome. Këto pun do të bëjmë përmes një projekti ekologjik nga Ministria Ambientit të cilën e ka fituar dhe implementon shoqata humanitare me se qina nga Gostivari. Drejtuesi i shoqatës, Mamet Toqi, stjaron se projekti para ashe edhe ndërgjecimin e populatës për të jetuar në ambjente ekologjike më të pastra. Me si që në dobi edhe në grant, po nës në konkursot kështë të beshe objeme në ushte minatët të godina. Me se qina fitoj një grant në konkursin që li ishte që nga viti i kaluan nga Ministri Ambienti Gjetsor dhe Planifikimit Hapsinor. Projekti ka për qëllim ashtu si që dhe kemi titluar pra, romët të përfërtojnë në sferën e ekologjisë, Në Gostivara ka 11 lagje ku jetojnë Romë. Ne me këtë projekt nuk mundemi të arim dire të gjitha 11 lagjet, për do të punojmë në ato lagje ku ka më shumë prioritet në lidhe me ekologjin. Ideja për mes këti projekti është që t'indihmojt njërës lagje, e cila ka ujra të zezat e cilët para shirët dhe vendosë në përgjypa dhe në mënyrë preventive të mëmbroj populatën ku atë e Dhe fëmijët të cilët sa herë që shkëma që, i shojmë se si luajmë bja to ujra të zezat, e cila para që të rëzik për së mundjën gjitëse, tani kure kemi dhe pandemin. Së bashku me ndërmarin publike, pyet nacionale, sharp në Gostivar do të bëjt edhe mbjele e drujnve në lagje që janë përzjedhur dhe kjo do të filojnë nga muaj artë shumë. Za da se jak në sesta, nje ke se patrujnë me së ovoj projekt da gregjanite koj shto... Për të përforcuar në dërgjegjë, dhe të mundohemi që me këtë projekt, që jetarët të cilët ka në apsirë para oborit e vetë, ose në rrugën ku jetojnë të krejojnë apsirë e të mbjellin drujnë, Për këtë paralel e mbrojmë zyrtarisht se do të kemi takime drejtore e pyjeve nacionale, njësi a shanë në Gostivar. Besoj se do të kemi për krajnë e tyre dhe të arim qëllimin tonë për një shkallë më të lartë për mbrojtje e ambientit qëtësor. Projekti ekologjik i shoqatës humanitare me se i cili ka filluar nga muaj maj i këti viti dhe duhet të përfundoj muaj në shkurt të vitit të arshëm, peshon 400.000 denarë.